Në familjen Tobinovor, varfëria është ulur këmbëkryq. E vetmja gjë që zotëron është kjo barak. Kryefamiliari Bashkim Tobi, prej thuajse 40 vitesh, vuan nga sëmundja e reumatizmës, gjë e cila i ka sjell deformim të gjymtyrve, por pavarësisht se është cilësuar si invalid i plot, Bashkimi tregon për syri televizion se i ka ndërprer kempin. Unë jam i sëmurë me pjallin kjo bujnë ka një smunja reumatizmës. Kam 36 vjetë që marrë invaliditet, po ka 3 vjetë që mu ma kanë heqë. Ma kam ndërprer për arsye të kota. Kempin nuk e marrën se ata më thonë mi jahë për punë. Nuk jam mi jahë për punë, më thonë drejtë, unë kam durët, kam dy gjunjet, kam komet poshtë që unë këputët edhe më zërë i blej, se s'mun gjekë putë për komën. A i jeton së bashku me bashkëshorten, të cilës, si pasojë një aksidenti, i mungojnë gishtërinë e duarve, por pavarësisht se asnjëri prej tyre nuk mund të punojë, prej një viti ju është hequr edhe asistenca sociale prej 4000 lekësh, ndërsa Bashkimi tregon se detyrohet të punojë për të mbajtur frymën gjallë. Unë punoj me son drejt, më shtjell një gjë që më harbu. Për shkak ka probleme si ka kishët e prerë këtu. Komplet. Ma shumë e borqe sa pa borqe, kush nga ka dhoni ushim, kush nga ka dhoni lek. Një me ekonomikë, unë merja 20.000 lek vjetra, mujtë, edhe ata mi kanë heqë. Kushtet e mjerueshme të barakës kanë bërë që Bashkimi me bashkëshorten e ti Besniken të kërkojnë ndihmë tek të afërmit për të kaluar netët.